Janë të bindur se është qasti i duhur. Ndaj Partia Demokratike e Kosovës po vlerëson se qeveria nuk duhet të lëshoj rastin për antarësimin e shtetit në këshillin e Evropës. Rrugën për këtë, sipas nën kryetares Vlora Qitaku, e ka hapur suspendimi Rusis nga ky institucion. Antarësimi i Kosovës në këshillin e Evropës përbën një përfitim të shumë thisht dhe ndihmon vendin tonë drejt fuqizimit të demokracisë, sundimit të ligjit dhe bashkëpunimit me familjen e gjerë evropiane. E duke parë kërcënimin që po i bëhet sigurisë evropiane nga agresioni rus në Ukrainë, kjo ka edhe një kërkesë për ekzekutivin. Më një herë të rishikoj buxhetin për këtë vit, për të shtuar 100 milion euro për ushtrin, në mënyrë që Kosova të rris kapacitetet e veta. Sipas Qitakut, PDK-ja do ta mbështesë qeverinë hapat që duhet të ndërmarë për antarësim edhe në institucionet e tjera, NATO dhe Bashkim Evropian.